se po takohemi në Prishtinë, në këtë vend që si duket kudo që do ta kishim bërë këtë tubim të jashtëzakonshëm, s'kishte pas shesh në Kosovë që na nxen. Ju falemderit nga zemra për besimin, për durimin dhe për përkushtimin e juaj. Sonte këtu në Prishtinë nuk jemi mbledhur vetëm si qytetar, jemi mbledhur si një zemër e vetme nga të gjithë Kosova dhe jo vetëm. Prishtina çdo herë ka qenë qytet i guximit, qytet i zhvillimit dhe rezistencës. Qytet që gjithmonë ka pritur me zemër të hapur çdo punë të re e çdo punë të mirë. Prandaj në Prishtinë u lind, u zhvillua dhe u rrit lëvizja vetvendosje me Albin Kurti, prisin e saj. Prishtina ishte para që na dha besimin, sepse në Prishtinë janë shumë gjenerata që besuan e kur nuk u dorëzuan. Të dashur qytetar e bashkëdhetar, mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se e gjejmë njëri tjetrin në këtë tubim të madh të fitores së 28 dhjetorit që do t'ja kaloj edhe asaj të 9 shkurtit. Ne të gjithë jemi këtu sepse aq shumë dëshmor të kombit, martir shqiptar, aq shumë punëtore, veprimtar sakrifikuan e kontribuan për shtetin që kemi dhe lirinë që e gëzojmë. Mirënjohje e përjetshme. Falënderim pafund dhe lavdi të gjithë atyre. Neve të dashur qytetar na ka ngelur një pjesë më e vogël e punës, por e cila është shumë e rëndësishme. Po kur jemi kaq shumë, nuk ka punë që se kryjmë, nuk ka vështirësi që se te i kalojmë dhe nuk ka fitore që nuk e korrim. Me qeverisjen tonë tuaj të mirë, territorit ja kemi shtu integritetin, institucioneve ja kemi kthyer besimin, shtetit ja kemi shtuar sovranitetin, ekonomisë ja kena shtu prodhimin, prodhimit ja kena shtu punësimin, punësimit ja kena shtu arsimin dhe gjithëve shëndetësinë më cilësore për siguri, për begati, për më shumë siguri, për më shumë begati, mos lëshoni pe. Të dashur qytetar,
Para më pak se 5 vjetëve, kur e morëm detyrën, e kemi trashëgu një shtet të zhvlerësuar nga korrupsioni endemik. Mirë po për më pak se 5 vjetë, e kemi rikthyer vendin ton, ashtu që e kemi historinë të lavdishme. E kemi lartësuar ekonomin, e kemi ngritur prodhimin, e kemi rritur punësimin dhe sot jemi krenar si asnjëherë që nga çlirimi i Kosovës e deri më sot. Për më pak se 5 vjetë, i kena pas ma shumë se 3 vjetë krizë. Fillua me krizën e pandemisë COVID-19, një krizë që ndodh njerë në shekull. Para koronavirusit ka qenë veç gripi spanjoll në fillim shekullit 20 atje. Pastaj e patëm krizën energjetike, e cila ndodh një herë në 50 vjetë. Pastaj e patëm krizën e inflacionit, e patëm edhe krizën e sulmeve të vazhdueshme, agresive e terroriste që na vinin nga Serbia. E përkundër të gjitha këtyre krizave, rritja ekonomike mesatare ka qenë 6% e bruto produktit vendor, asnjëherë para në 4%. E dashur shtetar, ata para neve në vitin 2018, kur far krizës ka pas, rritja ekonomike më pak se 4%, 3.7%. A në vitin 2012, veç për shkak të krizës greke, ju pa të rënë rritja ekonomike në 1.7%. E merrni me mend, ne e kemi gjetë ekonominë e Kosovës 7 miliard, si vjetë është 11 miliard, e vitin arshëm 12 miliard. Pra, për çdo vit e kemi rritur ekonominë nga 1 miliard. Atyre para neve u janë dashur 3 vjet për 1 miliard. Kur vjen puna të rritja ekonomike, ne jemi 3 fish më të shpejt se ata. E kur vjen puna të punësimi, jemi 5 fish më të shpejt se ata. Kjo rritje e punësimit Kjo rritje e punësimit ka qenë 85.000 gjithsej, apo 24% më i lartë se sa në vitin 2021. A dini sa janë 85.000 vetat punësum për më pak se 5 vjetë? Janë ma shumë se 6 stadiume Fadil Vokri në Prishtinë të mbushura për plot, ose nëse pjestojmë për numrin e ditëve, të qeverisjes tonë 4 vjeçare e 9 mujore, i bjen për çdo ditë parafërsisht e mesatarisht ka 50 veta trit punësum, ka 1 autobus për plot punësum në Republikën tonë dashur. Këtu ka kontribuar gjithashtu edhe programi Superpuna, i cili u ka dhënë pagën minimale të gjithë të rive e trejave, prej moshës 18 deri në moshën 29 vjeçare. Pagën minimale që e kena gjetë 130-107 euro, e kena bo pa diskriminim për rinin të bashk, por jo 150 euro mesin e tyre aritmetik, po e kena bo 264 euro, tash është 350 euro, prej 1 janarit bot 425 euro, prej 1 korrikut bot 500 euro, e programi Superpuna për rinin do të vazhdoj edhe me Superpuna për gratë, edhe gratë e Republikës Kosovës, kudo që do të punësojnë në sektorin privat, do të mund të marrin për 6 muj pagën minimale gjithsej 3.000 euro në vjetë. E pagën minimale do të mund të marrin gjithashtu edhe të gjitha nënat lehona. 80.000 nëna lehona kanë marrë mbështetje për herë të parë nga shteti i tyre, tash në vitin e ardhshëm do të jetë
6 herë 500 euro, 3.000 euro për 6 muaj. 2/3 e këtyre 80.000 nënave lehona janë të papuna dhe mbi 400.000 fëmijë i kanë marrë shtesat prej 0 deri në 16 vjeç ata. Tash, shtesat për fëmijë që i gjetën 0, do më thonë s'kishte fare, i ngritëm 10 euro, 20 euro, 30 euro, 25 euro jenë për ata që i kanë 3 fëmijë. Pra familja i merë 135 euro. Në mandatin e dytë e kemi pas këto shtesa për fëmijë. Mandatin e tretë do t'i dyfishojmë shtesat për fëmijë, 270 euro do t'i marë familja e cila i ka 3 fëmijë, 360 euro. Nëse i ka 4 fëmijë, e nëse i ka 5 fëmijë, do t'i marë 450 euro në muaj, që do të thotë sa ma shumë fëmijë në për familjet e Kosovës, aq ma shumë do t'ju mbështes shteti juve. E dashur shtetar të nderuar pranishëm, jasharët, familja Jashari e sakrifikoj vetë-vetën për shtet. Ajo që është borgjë yusët, është të kemi shtet për të gjitha familjet e Kosovës. Një familje emblematike, u sakrifikua, u flijua për shtetin tonë. Kë shteti që të jetë për të gjitha familjet e Republikës Kosovës. Dhe përveç tre komandantit atë Jashari, përveç Jashari, Holmes Jashari, mos harroni se porosia e tyre është dhe kujdesi për nënat shqiptare. Sahitja, Zarifja, Adilja, Ferida, gjithmonë ishin bashkë me Holmesën e Marxin deri në momentin e shërimit të tyre. Prandaj të dashur qytetarë, nëna shqiptare ka qenë shtylla e kombit tonë dhe kemi shumë borxh ndaj saj. Dhe çfarë po bëjmë ne është veç se një pjesë e vogël të borxhit të madh që kemi ndaj tyre, po përpiqemi ta lajmë me qeverinë e juaj të mbarë të mirë, me krejt çka mundemi dhe dimë. Të dashur qytetar, në mandatin e ardhshëm do t'i ndajmë 1 miliard euro për prodhimtarin. Shteti do t'jetë garanci, hipotekë për investimet të cilat do t'i bëjnë qytetarët e Republikës. Qasja jonë është shumë e thjeshtë. Kush punon, fiton. Kush fiton, investon. Kush investon, punëson, dhe kush punëson, fiton edhe ma shumë. Prandaj 1 miliard euro për prodhimtarin. 1 miliard euro garanci për kredit në banka. Kur më ndërmarrësit e Kosovës nuk do të kenë nevojë që në bankat e Kosovës ta lënë hipotekë tokën stërgjyshore apo pasuritë e palojshme. Shteti juaj do të garantoj për juve. Dhe në veçanti për bashkëdhetarët tonë, dritarja e investimeve të diasporës 100 milion euro për ata që duan të investojnë. Dhe nuk do ta kenë më situatën
që kur duan shkojnë të marrin kredi në Gjermani, në Zvicër, bankat ju thojnë nuk mundemi se është investimin shtet tjetër, e kur vinë këtu ju thonë po ju jeni biznes fillestar si startup, nuk mundemi. Shteti i tyre do të qëndroj për ta si garanci për investimet që do të sjellin në Kosovë.